Përshëndetje shikues të televizionit Syri Blu, kudo që gjendeni. Ndjej kënaqësinë që pranë meje sonte është zotriu Skënder Thaçi, kryetar i Unionit të Klubeve Shqiptare në Zvicër. Zoti Thaçi, mirëmbrëma dhe mirë se na vini. Mirëmbrëma Mosli, ju falënderoj për ftesë, mirë se gjej. Unë ndjej kënaqësinë që ju sot hera e parë në radhë televizionin Syri Blu gjendeni në një intervistë dhe intervista pikrisht shkon për klubet e unioneve shqiptare në Zvicër. Si pas informatëve në që kemi shikues të radhë televizionit Syri Blu, me 27-in po të këti muji, klubi unioneve shqiptare në Zvicër ka organizuar një turnir i cili ka një karakter jashtëzakonisht veçantë. Për më shumë do të pyesim zotin Thaçi, çka do të na thojë rreth këti unionit të klubeve shqiptare në Zvicër. Unioni Klubet Futbolit Shqiptar në Zvicër është themeluar me 15 nëntor, vitin 2014, pra vitin e kaluar, me vullnetin dhe dëshirën gjitha klubeve shqiptarë të cilë performojnë në klubet edhe ligat e Zvicrës. Në inaugurim neve kemi pas përkrarën e Federatës Futbolit të Kosovës, në tërshë dhe përkrarën e Federatës e Shqipëris dhe kori diplomatikë. Unioni i Klubit Futbolit Shqiptar në Zvicër ka një karakter kombëtar, në të cilin edhe sensibilizon shqiptarët, futbolistët në përgjithësi, të gjithë ata të cilët janë të interesuar që të marrin pjesë në rreth aktiviteteve dhe kupës së Unionit, që do të mbahet natyrisht në 27 nëntor, dhe për herë të parë organizohet në këtë nivel. Kjo është vërtet për lakmi që klubet shqiptare të funksionojnë në këtë mënyrë të bashkuar në Zvicër. Tani për këtë kupën e Unionit për herë të parë, sa klube janë të paraqituna, apo në fakt, sa klube gjithsej janë Zvicër në Union edhe sa klube do të marrin pjesë? Gjithsej në Union të do të klube zyrtarë të cilët janë të regjistruar në qytetet të ndryshme të Zvicrës, janë 23 klube. Do sa kanë konfirmuar pjesëmarrjen për kupën e 27 qershorit, 20 ekipe. Shumë mirë, do të të... Zoti Thaçi, në thuani rreth këti unioni, sa jeni ju të mbështetun nga Shqipëria, apo nga Kosova, apo nga Zvicra? Vetë fakti që organizohet kupa e unionit, kupton që kjo mbahat për kupën e unionit natyrisht në bashkëpunim me Federatën e Kosovës edhe të kombëtarës. Mandej pas lojës respektive fituesit të kupës, luhet mandena me fituesin e kupës të Federatës së Gjermanisë. Edhe atje është një federatë që ne përshëndesim dhe i përgëzojmë natyrisht edhe këtij vend nga studia juaj, të cilët na kanë mbështetur dhe përkrahur në themelimin e unionit. Natyrisht ata kanë provuar shumë vjeçare rreth federatës dhe organizimeve të klubeve të futbollit në Gjermani. Ne jemi në 27 do të kemi edhe mësafir në kryesin, respektivisht përfaqësues të federatës të Gjermanisë, ku do të hedhim shortin për luajtjen e parë të fituesit të kupës të vendit përkatës, respektivisht tash këtu të Zvicrës. Mandena do të luhet me fituesin e kupës të Gjermanisë. Mandena përzihet fituesi i diasporës. Për momentin janë vetëm dy federata, respektivisht dy unione, jashta mërgatës, do të e Gjermanisë dhe Zvicrës. Do të të kjo ndërpresë, vetëm se shkurt këtu, do të të fitusi tani i cili mbahet me 27-in, lun me fituesin, edhe në Gjermani organizohet njëjt është unioni? Në Gjermani para një javë është mbajt, shtunën e kaluar është mbajt. Edhe e dini se cili është fitusi atë? Po, ne e dim. Edhim. Okej, do të pra fituesi i cili do të fitoj këtu kupën në Zvicër, do të luj me fituesin e kupës cilën ai e ka fituar në Gjermani. Atëre pra, fituesi i kupës e Zvicrës luan me fituesin e kupës në Gjermani, kurse ai i Kosovës luan me Shqipërinë, apo si është? Mandena... Fituesi diasporës, atër bëhet përzgjedhja e fituesit të diasporës. Po? Ta është këtë rast, ose Zvicra, ose Gjermania. Po? Atërë aj lunë në tetor me fituesin e kupës të Kosovës. Datën në tetor? Në tetor. Datën nuk e dini cakta, po? Aty a fërsisht ka një mëjeti, por nuk është definume.
por se kemi mbet me kërcu se është për krah edhe nga Federata Kombëtare që do të mbahet me 28 mandena fituesi. Fituesi i diasporës edhe i Kosovës e lumë me fituesin e kombëtares. E kombëtares? Me të Shqipërisë, më falë. Të Shqipërisë. Po, me 28 nëntorë. Por, këto data kanë betë për të konkretizuar, në të është për të hapërna, edhe në të është të federata të thëtë fjallën e... Zotë i tha që ju jini me vend banim në Zvicër, në cilin vend ju lutëm? Unë jam në Kanton Ben, respektivisht në Bilbjen. Në Bilbjen. Do tëtë, ju qenë këni bashkë aty në mesin e Zvicrës, një përzjedhje mirë. Po, jam përndrysh edhe menager i klubit FC Besa. Do tëtë, Skender Thaqi është menager i klubit FC Besa në Bilbjen. Në Bilbjen. FC Besa në cilën ligë me pjesa jo këtu në kampionatën? Në ligën e dytë. Ligën e dytë. Po, qësa vite ju jeni në ligën e dytë FC Besa? Ne jemi që dy vite në ligën e dytë, është vite në ashëm pretendojmë që të him në ligën e regionale. Suksese. Atëherë, Zotit Thaqi, në thoni, ju si kryetar i këti unionit të klubëve shqiptare në Zvicër, unioni nga sa antar është i formuar edhe, apo thjesht nga sa klube, sa antar jeni të kryesijës? Ne, do thot, gjdo kryesi ka nga në dy përfaqësues, nga dy delegatë. Kryesia është në prej 5 antarë. Do thotë, gjdo klub i ka nga 2 delegatë? Nga 2 delegatë, kuvendit që mbatë, ka 2 delegatë. Në kuadrë për në rrëdhoj të kuvendit është të melu në atërysht edhe unioni, respektivisht edhe kryesia e unionit. Aty kemi 5 antarë të kryesis. Do thotë... Edhe jenë të ndamë ka gjitha regionit. Unë jam nga kantoni Bernit, përsa në nënkretari për është nga Qeneva, është presidenti klubit FC Kosova. Sekretari është i Valisit. Do thotë Zvicra në përgjësi... Mandeja katarës nga Qyri, do thotë kretë Zvicra. E kemi ndamë një një regionale që... Pa, shumë mirë. Zotit tha që në thoni i lutëm në këtë union, nga këto 23 klube cilët marim pjesë, klubi cili ka rritë dherën tani, më tepër, cili është nga këto klube edhe a do tjetë prezent a i nesër edhe në cilin ligë merë pjesa i klub? Natërështë të e vlenë dhe me potencu edhe me mjoru dhe sukses FC Kosovës nga Prishtina, nga Qyri, në fani, në kryu me Zotru Jesenin. E për shëndesin? I urojmë aty shumë sukses, është i vetëmi klub nga gjitha komunitetet, ku asë një komunitet nuk ka arrit në këtë sukses të cënë e ka arrit e se Kosova, asë më pak asë italianet e cilët janë historikisht njën me sport që këtu edhe janë bukur gjatë me vite në Zvicër, pra shqiptarët janë ata të partë cilët kanë arritu në ligën e partë, në ligën e partë, është kemë më të vërtit më mburë dhe më knaqë në atërështë edhe si unionin ndim vetën shumë të lumë të të knaqë me suksesin të arriturat në atërështë e se Kosovës. Pra, në atërësht ata dhe tjenë atje pjesë e këtë, dhe e pretendent që e për të fituar në atërësht edhe vendin e parë. Por dhe kipë, poj, janë shumë edhe kipë e më të vërtit të cilit janë shumë të fëqishëm edhe janë shumë favorit të cilit për të zonë vendin e parë. I urojmë suksese, dhe thotë, ajo është FC Kosova nga Cyrihu, nga Cyrihu. Po, klubet tjera, shemëllë, Televizioni Syri Blu, shikus të ndëruar, është në Solotorën. Ne kemi edhe një klub këtu afer në Solotorën, FC Iliria. Që ka në thunë një rrëth FC Iliria, si e lutëm? FC Iliria është pjesë e strukturës organizative, se neve kemi nda unionin e tri pjesë në tri regionen. Ta është për herë parë që organizohet kupa në këtë nivel, edhe është marrë, dhe më thunë, nga 6 klubet. Një për aty një klubë, 6 klubë është edhe FC Liria, të cilët i përndoj shumë ata djemlosh, kam punu jashtë zakonisht shumë, e marë natërisht me qeshtë organizimit, një për aty du të apotencoj Arditin, Arditin në më të vërtet në kanë dimuar shumë për ndetë, Ardit për ndetë gjithë ata që kanë bashkëpunu dhe kanë qenë pjesë e organizimit, më të vërtet është knaqësi, se kun të avesh të punojnë për qeshtë e komtarë, kjo ka karakter komtarë. Po, pa tjetër mirë, edhe unë e në emër televizionit Syri Blu e përshëndes FC Ilirien, po e përshëndes FC Kosovën, FC Prishtinën, ditha klubet e Unionit Shqiptar këtu në Zvicër. Zotit Thaqi, sa dhe
Kush do të jetë nga përfaqësues diplomatik në këtë turnir për herë të parë i cili në historinë e klubeve shqiptare mbahet në Zvicër? Do të keni shembull ambasador nga Shqipëria apo Kosova në këtë turnir? Do të kemi përfaqësues diplomatik nga ambasada e Republikës së Shqipërisë. Do të kemi përfaqësues nga ambasada e Republikës së Kosovës dhe konsulata, nga konsulata. Do të kemë përfaqësues nga Vendlidhja, zëvendësministri ka konfirmuar pjesëmarrjen, zëvendësministri i diasporës ka konfirmuar pjesëmarrjen, do të kemë përfaqësues nga Ministria e Kulturës dhe Sportit dhe zyrtar të Ministrisë së Diasporës. Do të thotë e përmendet edhe nga Ministria e Kulturës dhe Sportit, janë këta nga Shqipëria apo nga Kosova? Nga Kosova. Nga Kosova. Atëherë, zoti Thaçi, vjen edhe pyetja sa janë interesum klubet shqiptare të kenë edhe bashkëpunim sa më të afërt që vërtet nga gjithë këto klube ta bëjmë shqiptarët në Zvicër këtu një klub i cili do të luajë ndoshta edhe ligën e parë nacionale të Zvicrës. Çka mendoni rreth kësaj? Po natyrisht pyetja është me vend, është edhe interesi edhe mënoja është që këtu të bashkohen të gjitha klubet që të jemi më afër njëri tjetrit. Rastet e veçanta apo vështirësive, apo për të kaluar ndonjë ekip, që të kemi mundësi që të bashkëpunim, të kooperojmë njëri tjetrin, që të ndihmojmë. Do të bashkëpunimin e keni rregullisht? Një për dy primare që do të jetë bashkëpunimi me ndër klubet. Me klubet shqiptare një nëndër. Në Zvicër. Por i nija shqiptare, thjesht, do të që ato duhet të fillojnë klubet nga jo moshë o majre, I plëcojnë gjitha kushtet këto klube shqiptare këtu në Zvicër? Të gjitha klube të cilët janë të zyrtarizuar dhe garojnë për kupë janë atërsh të... Do të të nga jo mosha ma e re? Janë klube profesionalet të cilët kanë edhe junior nga moshat ma të reja, po flasë të është këtu në për FCB-sën, se janë në menageri i klubët FCB-sën, neve kemi 5 juniorit, kemi 5 ekipet të juniorve vetëm. 5 ekipet juniorve? Të gjitha kategorive. Ata shdo ekipë është obligum që ti me të gjitha kategorit, edhe është ma tipë është edhe knajtësi kur rinia shqiptare bashkon dhe me veti, komunikojnë dhe me veti, ka dhe elemente e komtarë, ka dhe edhe knajtësi shpiltrore, se edhe punat qështet e asimilimit edhe, po është interesi shumë dimenzional, qështet e edukatës e kulturës, se sporti është kulturë, sporti është edukatë, sportit e cilët ta mërë e rëgëlloni njëri për të qenë njëri, edhe më mburë, edhe me krenari, me thonë që jemi shqiptarë. Pikrisht, po. Atëhere, do thotë, ju i keni 5 ekipe juniorve, keni do thotë edhe ekipën e parë? Natyrisht ekipën e parë. Keni ekipën e dytë, ato seniora, po gjitha i keni këto? Kompletum, nga të gjitha ekipet i kanë njëjta. Do thotë, gjitha i keni të njëjta? Gjitha ekipet jam një profesionale, të gjitha këto ekipet e cilat garojnë, në union jam me të vërtet ekipe profesionale, po flasë nga për ekipe profesionale. Atëherë, në këto klubet shqiptare, shemë nga këto 23 që i ceku, më ndoshta me sigurit dhe të lejmërot e ndër një tjetër klub, sa janë të interesum të hujt, apo thjesht, themi, nga nacionaliteti Zvicran të marim pjesë në klubet shqiptare këto? Sepse edhe ne me sigurit të regojmë një kultur... Natërysh, në nuk dojmë i dhonë edhe me... Po, natërështë që ka dhe klubet e cilet kanë, është multikulti dhe kanë pe nacionalitetet të ndryshme, edhe në shumë klubet e cilet e një, natërështë pe atyve, është edhe klubi jonë të cilet kemi pe nacionalitetet të ndryshme, faktikështë është shëndru si një multikulti, në tonë FCB-sa, vetëm emne që thirët FCB-sa, por e din që në prapaskejnë, në tonë shqiptarët e në atat e cilet janë e menagjojnë, shqiptarët e në atat e cilet të dheqen, por në fush janë njështë me ngjyra të ndryshme. Dhe me kulturat të ndryshme. Atëherë, ju pak më erët e përmendët se fitusi i këti i kupës në unionit shqiptare hera parë që mbahet. Si është që mund një pytje spontane vjen nga une? A do të kishte mundën ndoshtë nga ditë këto klubet të bëhet një ekip? Do të nga lojtartë, që mund FC Prishtina, FC Kosova, që të bëhet një ekip edhe njerët luet kunder kombëtarës shqiptare? E kemi diskutu në atërështë edhe e kadrë sa në tjetë edhe ekipi i unionit, apo klubi i unionit, e cili dhe të përfaqëson unionit. Ne para 3 muje kemi prezentu në Gjermani, kemi lidhë me federatën,
kemi gumbullu disa lojtarë për ekipeve të ndryshme, kemi themelu ad hoc klubin apo ekipin e Unionit, cili mbron, do të thonë, ngjyrat e Unionit dhe klubet të futbollit shqiptar në Zvicër. Po. Okej. Okay. Zoti Thaçi, ju lutem na thuani, kjo kupë e Unionit do të mbahet vetëm se kësaj herë apo çdo vit do të mbetet kjo një kupë tradicionale e cila do të mbahet edhe çdo vit do të ketë një lojë shtesë me këto klubet në Gjermani, do të ketë edhe me shtete të tjera, mos andaj ja vetëm se me Gjermaninë. Për momentit, pra edhe më herët se që thash, janë do të vetëm Federata Gjermanisë edhe Unioni Klubet Futbolit Shqiptar në Zvicër, pretendohet që edhe në Austri të themelohet Unioni, është përni me Ministrinë e Diasporës, të cilën do t'i suportojmë dhe do t'i ndihmojmë që të themelohen edhe klubet e tjera, të cilët janë të interesuar që të kemë mandirin e iniciativë, të cilat i ngrumbullon të gjitha klubet, respektive të gjitha unionet e shteteve të ndryshme. Ky union nuk është që është themelu ad hoc për një vit, por kjo do të jetë tradicional. Tradicional. Sikur kupa që do të mbahen në Kosovë dhe në vende tjera, në Shqipëri natyrisht edhe neve do të kemi edhe me fanatizëm do ta ruajmë këtë, do ta mbrojmë, do të punojmë deri maksimum që kjo të jetë me të vërtetë në atë nivel ashtu siç është. Bashkëshorti sukses. Tani pyetja, sa janë të interesuar me shembull mediat në Kosovë apo në Shqipëri që të marrin ta përcjellin këtë kupë të Unionit Shqiptar? Gjitha mediat natyrisht janë shumë të interesuar që të janë pjesë e këtij evenimenti historik për komitetin shqiptar, respektivisht për sportdashën së shqiptar, të cilët jetojnë në Zvicër. Neve kemi rreth të kënë të cilat do të jetë prezente, do të na përcjell gjatë garave të lojës dhe natyrisht edhe në përfundim desertin apo respektivisht koncertin që ne kemi në Beberist. Nga sala juve respektivisht nga kjo studio juaj duhet t'i ftoj të gjithë bashkëtarët shqiptar të cilët jetojnë në Zvicër, të vinë, të kënaqen me sportin, me kulturën e sportit, të kënaqen me profesionalizmin e sportit shqiptar këtu në Zvicër, dhe natyrisht të shijojnë edhe muzikën dhe ambëlsira të darkën, që ne kemi përgatitur enkas për mërgatën shqiptarët të cilët jetojnë në Zvicër. Atëherë, do thotë që ti informojmë shikuesit edhe një herë, me të 27-ën, pra, Unioni Klubeve Shqiptare në Zvicër kanë organizuar nga turniri që është, do të ketë edhe ushtjim me siguri të nditën, se me siguri do të ketë edhe familjarë që do të vinë me fëmijë, po? Do të thotë, mbasi të kryet turniri, do të ketë edhe koncert, po? O, koncert do të jetë. Do të thotë koncert familjar, po? Na thoni, cilët këngëtar i keni ftuar dhe a do të vinë ato në mënyrë humane që ndihmojnë në këtë koncert? Të gjitha organizatorët dhe sponsorët natyrisht është edhe këngëtarët janë pjesë e këtij kontributi të cilët do të participojnë respektivisht do të performojnë koncertin tonë. Është Mimoza Shkodra dhe Muhammed Sejdiu. Do ta pyesim zoti Thaçin edhe si është bashkëpunimi i Federatës Kombëtare me në përgjithësi Shqipërisë dhe Kosovës. Unë paranimoj e kam pas një takim me në nënkryetarën e partë të Federatës së Kosovës, e pikrisht dhe këtë pytja ka mështrua edhe në nënkryetarët e partë zotëri Agim Ademit, kemi pësiduar rrëtë kësa qeshtjes, për dhe sa nuk ka, e laj, nuk ka thonë, neve kemi raportet dhe zakonisht vlazrore, kemi bashkëpunim dhe kooperim shumë nivel vlazrore, ma thjesht me thonë, dhe për dhe sa nuk ka levizje administrative, neve kështu du të punojmë, pra unioni do tjetë për dy federatat, qofte e Kombëtarës, qofte e Kosovës, ne do t'i suportojmë, do t'i ndihmojmë të gjithë të dyja federatave, për derisa ata nuk bëjnë lëvizjet administrative, ne do t'a kryejmë punën tonë dhe obligimin tonë moral, i cili na përket neve. Zoti Thaçi, kishit edhe diçka për të shtu, pa marrë parasysh se është hera parë që jeni në rrjetet e televizionit Syrin Blu, pikërisht në studio këtu në Sallaturën. Qëllimi jonë ishte vetëm se ta publikojmë këtë unionin, me siguri ne do të kemi bashkëpunim të ngushtë këtu rregullisht, edhe diçka për të shtuar rreth këtij unionit. Që mos na shkojë diçka fuq. Në këtë rast, në këtë kontekst, në që më leo dua edhe njëherë të bëjësia të gjithë bashkëdhëtarëve që për njëherë parë organizohet në këtë nivel, që të marrin pjesë në turnir, o shumë në rëndësi pjesëmarrja e bashkëdhëtarëve, shumë në rëndësi dhe pjesëmarrja edhe në koncert natyrisht. Unë e juve dua t'ju falenderoj sinqerisht në emër të Unionit, natyrisht në emër tim personal, për krahin dhe për mbështetjen tuaj kushtuar Unionit të Klubit të Futbollit Shqiptar në Zvicër, i cili ka karakter natyrisht kombëtar,
dhe uroj për juve dhe për shikuesit juaj gjitha të mirat dhe shpresoj dhe uroj që të takohemi sa më shpejt. Shumë faleminderit. Pa faleminderit për hapësinë, për mundësinë që na krijuat. Pa diskutim, Radio Televizioni Syri Blu premton juve, po dhe gjithë të tjerëve shqiptar, pa marrë parasysh aktivitetet që i zhvillojnë, do të kenë me siguri një hapësirë jashtëzakonisht madhe, do të kenë një mbështetje nga ana mediale e Radio Televizionit Syrit Blu. Po, në thoni shkurt, sa jeni të njoftuar me Radio Televizionit Syrit Blu, për shkak se është një kohë shumë e shkurt? Jam njoftuar nga Doshok, dhe më kanë folë shumë për juve personalisht, natyrisht për stafin e ju, për punën e juaj, për sinqeritet dhe për kushtimin tuaj, kushtuar televizionit shqiptar në Mërgat, respektivisht në Zhicër. Une, ta thëmë sinqerisht, jam për herë parë në studiju në juaj, me të vërtet është për lakmi për punën juaj që e beni, për këtë profesionalizm dhe gjithë këtë infrastruktur që e keni, dhe apeloj të gjithë ata afarisër shqiptar, të cilët ja dojnë të mirën dhe interesin e qeshës kombëtare, të rështë që të participojnë, të ndimojnë, më thonë, studion e juaj, të ndimojnë e të zorën e juaj naturisht, cili ka elemente kombëtare, naturisht të interesi shumë dimensional, shpesoj që të gjitha ata të bedisohën dhe të bashkan gjitën, naturisht të urimit tim, orë të abojmë dhe ma traktivë, ma interesant, në shqiptarë të në Zvicë që jetojmë duhet të foqezomi, naturisht të faktorizomi si komunitet, po mund duke bërë bashkarisht. Edhe Unioni i Futbollit ma herë ka qene pa mundshme. Të gjithë kanë punuar në mënyrë individuale, të gjitha klubet kanë garuar në mënyrë individuale, kanë bërë turnire të ndryshme, apo dhe të zakonshme, po tashtë kanë nisë më bedisu, dhe thonë, kanë bërë shumë divizje në këtë kontekst, si në sport, edhe në biznes, për naturisht edhe në kulturë. Uroj që të më të vërtet të bedisuemi, dhe të ndimojmë njën i tjetërën, të afrojmë afrojmë njën i tjetërën. Shumë faleminderit për këto fjalë të mira për Radio Televizionin Syri Blu. Radio Televizionin Syri Blu do të jetë çtunën atje me 27-ën. Edhe do të përcjellet do të nga fillimi deri sa të kryhet kjo kupë e Unionit me 27-ën. Zoti Thaçi, unë ju uroj suksese dhe ju falenderoj përzemërsisht që ishit në studion ton. Sukseset mos ndalen kur dhe të vazhdojnë sa më shumë këto të mirat bashkimet pa marrë parasysh edhe në sportet ndryshme, jo vetëm se në futboll. Edhe njëherë nga zemra, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit.